Ju përshëndes. Në vitin 1994, një tip vodhi 2 banka dhe nga ai moment ndryshoi bota e psikologjisë. Dhe tani po ju tregoj se çfarë ndodhi dhe pse ndryshoi bota e psikologjisë. Ndiqeni me kujdes sepse janë nga ato informacione që na bëjnë që të informohemi, pikërisht pra sepse informacioni mungon. Edhe këtij njeriu i mungonte informacioni dhe do ta dëgjoni se përse. Kush është rastisht nëse nuk ka bërë ende bëjni like faqes dhe videos që të shihemi sërish dhe faleminderit që jemi për bashkë. Në vitin 1994, një tip i quajtur MacArthur Mulleri, ose Müller, bodhi një bankë. Ai shkoi, vodhi bankën dhe u kthye në shtëpi. Shkoi çdo gjë mirë, sepse nuk ndodhi asgjë, pra nuk e kërkoi kush. Ai kishte shpikur një metodë të re. Metoda e tij kishte dëgjuar nga njerëz, sepse nuk ishte informuar, kishte dëgjuar nga disa njerëz që nëse ai do lyente fytyrën e tij me limon, pra fytyrën me limon, ishte i padukshëm, pra do të bëhej i padukshëm. E di që dikush nga ju tani do buzëqeshi normal që është për të qeshur, por dëgjojeni. Dhe kështu që ai pasi lyeu fytyrën me limon, shkoi dhe vodhi bankën. Meqense askush nuk e kapi aty për aty, sepse ky ishte dezinformacioni tjetër, që sipas gjasave, nëse ti shkon dhe vjedh një bank, padyshim do të vi menjëherë policia sepse dikush lajmëron. Dhe meqense nuk e kapën dot në bankën e parë, ai vodhi dhe një bankë tjetër, pra vodhi 2 banka. Dhe u përhap lajmi, shkoi policia, kërkuan gjithandej brenda pak orëve e gjetën se kush ishte, sepse u kap nga telekamerat, u vure nga telekamerat dhe shkuan për ta kapur. Mirë po, dëgjoni se çfarë ndodhi, sepse kur shkoi policia dhe shkuan tek shtëpia e tij që i ran ziles, kur ai doli u pezmatua, mbeti pa fjalë. Po ju tha, ç'ne këtu? Je i arrestuar, i thanë. Pse duhet arrestojmë? Unë tha pse duhet më arrestoni, sepse unë kisha lyer fytyrën, tha, me limon. Mirë, i thanë ata, dhe morën e çuan në polici. Dhe ky gjest u studiua nga psikologët. Në fakt, nga ai moment u studiua se përse ky njeri ishte kaq i bindur që me anë të lëngut të limonit do të ishte i padukshëm, pra fytyra e tij do të ishte i padukshme. Dhe u bën një sër studimesh. Studimet ishin të gjata, nuk ishte një gjë e vogël. Kaluan disa vjet, mos gabojmë, 4 vjet. Dhe ai ishte gjithmonë i bindur. Bile u tregonte atyre që në momenti që ai lyente fytyrën, sepse kishte dëgjuar kështu, pra nuk ishte informuar, por kishte dëgjuar, ai u tha që unë bëra dhe një fotografi, tha. Kur bëra prova, teste, tha, bëra një fotografi, tha, me Polaroid. Me fjalë, për të shikuar, tha, me fjalë pasi u lyeva, tha, ndoshta, tha, ishja lyer shumë, tha, edhe kur shkova, tha, me fjalë, në momenti që unë bëra, para se të bëja foton, ishte e freskët, tha. Me fjalë, limoni ishte i freskët, dhe unë e lyeva të gjithë fytyrën, tha, dhe bëra foton. Dhe me njerë, tha, fytyra ime, tha, nuk u duk më. Ai ndoshta po nga që i shkoi në sy ai limoni, kishte mbyllur sytë, për momentin ishte shkrepur fotografia, por ishte shkrepur pak anash. Dhe fytyra e tij nuk dukej. Në fakt ishte shkrepur majtas. Dhe këtë vurën re studiuesit. Pra ai nuk e kishte shkrepur fare për ballti, por majtas. Mirë po, ai mendoi se duke ikur rrugës, pra sa po kishte lyer fytyrën me limon dhe duke ikur rrugës derisa shkoi tek banka, ndoshta ky ishte shkaku që ju duk fytyra në bankë, me një fjalë që ata e pan sepse ai insistonte. Ai ishte tepër i bindur për aktin që kishte bërë dhe i bindur për atë që thoshte. Tha, si është e mundur që ju më keni parë me telekamera, sepse unë e provova. Si është e mundur sepse kjo metodë funksionon. Pra, ai ishte tepër i bindur. Dhe nga këtu lindi ajo metoda e re, që ka disa njerëz që janë të bindur për atë që bëjnë. Quhet Dunning-Kruger. Quhet kjo metodë me fjalë në psikologji. Metoda Dunning-Kruger është një autobindje e njeriut që ai mendon që atë që po bën është e sigurt. Pra është diçka super e sigurt. Dhe është e çuditshme, si thonë dhe psikologët, se si ata e bindin vetveten kaq shumë, sa që edhe ti po t'ja argumentosh me të dokumentuar një eveniment, për shembull në këtë rast, ai prap nuk e kupton. Pra kjo është diferenca e informacionit. Ne
pse po e them këtë? Sepse ne kemi informacionet, sot i kemi gjithandej, kush i do informacionet i gjen. Pra edhe këto që japim ne këtu janë informacione. Sa më shumë informacione ke, aq më i diturie dhe aq më përpara ecën, sepse mund të i kalosh edhe masës. Por në këtë rast, për shembull, është ekstremiteti nga ana tjetër, është ekstremiteti atyre që nuk kanë informacione ose që janë të bindur për atë që bëjnë. Merreni me mend që ky MacArthur Miller ishte kaq i bindur që ai thoshte që ai mund të hidhesh në zjarr për këtë, sepse thoshte kështu si ishte mund, me një fjalë, unë e lyeva fytyrën, unë e bëra këtë. Me një fjalë, ai ishte i bindur për atë eveniment që bënte, për atë fjalë që thoshte. Dhe këtu është ekstremiteti i dizinformacionit, pra ekstremiteti nga ana tjetër, kur nga ana tjetër janë super të zgjuarit, ka nga ana tjetër njerëz të tillë. Normal, ky ishte ekstremiteti i ekstremitetit, pra cepi i dizinformacionit ose ignorancës, si mund të quhet. Dhe është e çuditshme se si është mendja e njeriut, sepse mendja e njeriut auto-hipnotizohet. Shiko, nëse keni vënë nga këto diskutimet që bëjmë ne këtu, shpeshherë ka disa njerëz që futen dhe bëjnë disa komente që nuk janë në linjë me këto diskutimet në fjalë. Disa për shembull thonë, fillove ti me prrall apo ose fjalë të tjera. Janë shokët tanë dhe unë nuk dua ti kritikoj, absolutisht jo. Por jam i detyruar që ta them këtë, që të kuptojnë diferencën. Jo sepse ne dim gjithçka, jo sepse unë di gjithçka, absolutisht jo. Por nga momenti që unë ndes shkëndijën, nga i moment njeriu duhet të kërkoj të informohet. Pra, unë ndes shkëndijën, ju duhet të informoheni. Me fjalë të kërkoni të informoheni. Dhe këtu është diferenca, sepse sa më shumë kërkon, aq më shumë gjen. Edhe sikur informacioni të jetë super i sakt, disa herë janë të sakta informacionet, sepse jo çdo gjë është perfekte, sepse nuk kemi qenë atje në momentin që ka ndodhur çdo gjë. Dhe ne nuk e dim si kanë shkuar gjërat. Por po thoshja, sa më edhe nëse është perfekt informacioni, padyshim nëse ti insiston të informohesh, do gjesh informacione të tjera që janë shtesë ato informacione. Dhe kjo të bën jo vetëm më të ditur për veten tënde, por ndoshta këto mund të të vyejnë ty ose në shoqërinë ku ti gjendesh. Sepse kemi me miliona informacione, këtu flasim për çdo gjë. Pra, efekti Dunning-Kruger është një ekstremitet i dizinformacionit, por nga ana tjetër kemi dhe informacionin e vërtet, pra informacioni që ne shpërndajmë këtu çdo ditë. Tani nuk po them që të lyejmë fytyrën me limon që të zhdukemi, mos dukemi nga telekamerat, se ky MacArthur ishte i bindur për këtë, që ai duke lyer fytyrën padyshim do zhdukej. Pra ky ishte ekstremiteti, por themi që të paktën informacionet që ne marrim padyshim na nevojiten jo vetëm ne, por edhe për thjesht për kuriozitet. Nga njerë, por thash që mund t'i vyejnë dikujt dhe ti do t'jesh i gatshëm që ta ndihmosh, këdo qoftë. Apo jo, më thoni ju çfarë mendimi keni për këtë argument dhe për këtë efektin që zbuloi, efektin e ri që zbuloi psikologjia në vitet 90, e quajtur Dunning-Kruger. Pres komentet tuaja, ju përqafoj dhe kalosh një diell të këndshme.